Faleminderit, kryetare, nderuar deputet, nderuar Ministri i Financave. Janë 4 argumente të cilat pashmangshëm na detyrojnë si Kuvendi i Republikës Kosovës mos me miratu këtë shmangje dhe mos me debatu sot projekt buxhetin e vitit 2026. E para, çka bën mbredje? Dje votum vazhdimin e ndarjes buxhetore mund këtë kuvend. Pra në aspektin funksional të shtetit të Kosovës nuk ka asnjë nguti. Unë e shiqova tek vefatësja e Ministrisë së Financave. Në janar u hi pak bërç në shkurt, mundet me hi edhe në shkurt pak tek marsi, që kjo është veç i vetmi dëm. Ndërsa e din çfarë domi po na bëhet neve, pra në aspektin e afateve kohore, deputet nderuar, nuk ka asnjë urgjencë për shkak se ne dje kemi miratu vazhdimin e ndarjes buxhetore për funksionimin e shtetit të Republikës Kosovës. Kjo është argumenti i parë, që është rreth afateve. Argumenti i dytë, që ndërlidhet me praktik. Qysh be ka mundësi një deputet, po do të me konë supermen, me analizu buxhetin e Republikës Kosovës tabel për tabel të vitit 2026. Unë janë nisa me lexu në zyrën time, me stafin tim, dhe çka po është aty, është që ka shumë për mu debatu. Kjo nuk është buxheti i vitit 2026, nderuar deputet. Kjo është buxheti i vitit 2025, i vitit kalu. Vetëm në tekst kam bërë disa ndryshime, ndërsa vijat buxhetore janë të njëjta. Në tekst janë bërë 2 ndryshime. Teneni 32, më zgofsha gabim teneni 11, reflektohet struktura e qeverisë, pra reflektohet struktura e qeverisë në këtë buxhet, është e vërtetë që reflektohet, por reflektohet ta kalon ty në vendim qeverisë me riorganizuar masi që miratohet rregullorja e punës së qeverisë, dhe të njëjtën kohë me vendim të ministrit, i nderuar ministër, i lejohet ministrit me riorganizu kabinetin e vetë qeveritar. Kështu është në ligj, pra është reflektu kabineti qeveritar, po është reflektu në 2 nene, dhe në qoftë se e shenin buxhetin tekst, fondi i buxhetit është i ndryshëm me këto 2 nene, so marr kopjen paste u qit, veç kështu në qoftë se keni kopë, se e kom analizue. Pra është reflektu, mirë po ne duhet me diskutu për mbajtjen e buxhetit, pra praktikisht nuk ka mundësi me bë. Dhe po ashtu, në tekst, është reflektu edhe një çështje tjetër, siç e dini është paga e 13, që është reflektu në buxhet, dhe na duhet me diskutu si deputet. A dojmë pagën e 13 mja udhon krejt korpusit të administratës publike dhe të administratës shtetënore, apo dojmë na me i marrë si të temnum politik dhe në kabinet qeveritar që kur të bëhen me 21 kabinete dhe të tjera janë dikun rreth 450 njerëz, apo dojmë me ato mjete me i fu dikun skema sociale. Është diskutim politik, nuk ka diskutim përmbajtësor. Çështja e tretë lidhet drejt për drejt me aspektin politik. Nderuar ministër, me 28 dhjetor lëvizjave të vendosi ka fitu 51%. Keni qenë në zyre, ju keni qenë ministër, 52, 55, so doni, nuk ka problem kjo punë. Duroni, ngoni se kjo është argument, nuk ka i nati, s'jom t'ju fol personalisht, s'jom t'ju fol me argumente, dilnin pas që argument ma kundërshtu. Ministritetin e keni fitu, se cili ministër u konë kabinet, digastert, kur nuk e kum votu, kur kum fol për platformën e kryeministrit, unë kum prit që të kom një platformë që reflekton mbi këtë buxhet. Jo një ekspozit se kum po, emnat i kum një, i kum shkru ka dalë, asë mbjanë, asë misha me shkru, po jo digastert. Na do të me diskutu për buxhetin prej perspektives po ashtu politike, i lutëm. Dhe fundit o kolegiale. A i qumë duart krejt qëtu për të në marrëveshjet. As një fjallë nuk e thash për bankën botnore, ndërum deputet dhe deputete, që sot u kona fati i fundit, mos t'i këshumë dhonë zërë, me i miratu, ju që keni qenë në komision e marrëveshje ndërkombëtare, sot i këshumë hup 90 milion bankës botnore. Pra po flasim pak edhe për kolegialitet. Anakot e këshyrën buxhetin, dhe nuk po hi me fol për përmbajtje. Kam qa foli për përmbajtje, se e kum lexuar, kum pasa urrit fondi investime kapitale për ushtrin, e kum pasa urrit fondi për sigurime shëndetësore, nuk po hi në këtë temë, po e lutem pak për kolegialitet. Faleminderit.